Në pritje të ndeshjes me Vlonjatët për javën 22 të Superligës së futbollit shqiptar, takim që do të luhet ditën e shtunë në orën 17 në stadiumin flamurtari të qytetit të Vlorës, ku Çeblutë Vllaznisë zhvilluan para ditën e së premte seancën e fundit stërvitore në fushën sportive Reshit Rusi. Ndërkohë, në orën 15, skuadra me 18 lojtarë të përzgjedhur nga trajneri Ranieri për këtë sfidë është nisur drejt qytetit bregdetar për Çëngati që një ditë më pas të ballafaqohet në fushën e lojës. Come sempre succede, cerchiamo di preparare meglio tutte le gare, tutti i match. Si në çdo takim tjetër edhe për këtë ndeshje me Vlorën jemi përgatitur dhe presim të shohim se çfarë do të ndodhë në fushë. Nëse flamurtarët do të luajnë në sulm, edhe ne do të bëjmë të njëjtën gjë. Në vazhdimsi kemi luajtur në sulm, edhe ndeshjen tjetër me Tiranën kemi bërë po këtë gjë dhe në fund humbëm. Ndaj do të shikojmë se si do ta ndërtojmë lojën për të marrë më të mirën e mundshme. Mospranja ime në pankin nuk besoj se do të ndikojë, pasi do të jetë dikush që do të më zëvendësojë. Por unë edhe pse nuk jam nga pankina, jam jashtë, kështu që nuk do të ketë probleme. Lojtarët do të më kuptojnë dhe në këtë rast do të kem komunikim me to. I pyetur për emërimin e zëvendës trajnerit Vjoresin Sinani, vendim ky marr nga ana bordit mbikëqyrës të klubit Vllaznia, Ranieri u shpreh se nuk është në dieni të këtij vendimi. Non so niente io di queste cose qua, dovete parlare a chi lo dice. Unë nuk di në lidhje me zëvendës trajnerin. Duhet të flitni me ato që e kanë vendosur, kur të ma kërkojnë do të flas. Unë nuk di asgjë për këtë situatë. Kam folur gazetat dhe televizionet, me mua nuk ka folur askush dhe për momentin nuk kam asnjë informacion për njerëz të tjerë që do të vinë në staf, por besoj që njerëzit që do të punojnë me mua duhet t'i zgjellojnë. Dhe në momentin që ata do të thonë motivin e ardhjes, unë duhet të shpreh çfarë duhet të bëjmë. Megjithatë, të flasim për ndeshjen. Ne jemi gati dhe shpresojmë të bëjmë më të mirën. Dhe për këtë gjë shpresoj se do të fitojmë. Kemi biseduar për objektivat tona dhe me bordin e Vllaznisë, me të cilët kemi rënë dakord të aktivizojmë djemtëri, por në çfarë do të kthehemi pas në 5 ndeshje të humbura më herët, nuk kemi bërë asnjë quajtje në port. Besoj se për ndeshjet e tjera ne kemi luajtur futboll. Pra dua të them se humbjet që kemi bërë në 5 takimet e mëparshme më kanë shqetësuar, ndërsa tani me këto të tjerat më pas kemi luajtur më mirë dhe kemi filluar të gjuajmë në port. Ju duhet të na mbani të karikuar, por në qoftë se fitojmë të shtunën e flamurtarin, atëherë edhe për ndeshjen e kupës me Kuksin, besoj se kemi për të shkuar me të njëjtin objektiv për të bërë një ndeshje të mirë. Duke referuar seancës së ditës së premte, pozitive për stafin teknik është se për pos mbrojtësi të djathtë Olsi Gocaj, i cili do të vuaj mungesën e aktivizimit për arsye të skualifikimit me 3 kartona të verdhë, të gjithë të tjerët, përfshirë dhe Bacin, që u bashkua skuadrës me grupin e parë pas mungesave për arsye dëmtimi, janë gati për ballafaqimin me flamurtarin.